السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله. تداشر لازر اندروار موتا مسافرين شو مداشر يرسبكتوار اندروار نا ايردي نا ايردي ده بطرقات نا بردور تشتبي وطونا ني ثمي مرسا عرده برتو مرسا عرده برتو مسافرين مداشر شو مداروار يرسبكتوار بطا پريسي مبلوت شيف دشير كناسي تغزوار اتلومتور بطا پريسي مرسا عرده برتو sepse ti je muaj i rahmetit, ti je muaj i bereqetit, ti je muaj i magfiretit, ti je muaj që Allahu ty të veqojnë nga mujtë e tjerë me zbritjen e Kur'anit, të veqojnë me natën e kadrit, mirë se ardhje për ty. Vetëm se këtë vit po të presim pak më ndryshe se vitin e kaluar. Namazin e taravis do të falim në për shtëpia e jo në për xhamia. Mëso shumë ti Kur'an do të lexojmë në për shtëpia se sa në për xhamia. Mirë po, ne përsëri namazin do ta falim. Ne muajin e Ramazanit do ta agjërojmë, ne Kur'anin do ta lexojmë. Sepse adhurimi në muajin e Ramazanit nuk është i veçuar dhe nuk është i lidhur për ndonjë event. Për të agjëruar muajin e Ramazanit nuk është unë të jem në xhami patjetër, jo kudo që të jem unë duhet të agjëroj muajin e Ramazanit. Për ta falur namazin jemi obliguar ta falim namazin kudo që të jem. Për ta lexuar Kur'anin nuk është patjetër të jem në xhami, edhe në shtëpi unë do ta lexoj Kur'anin. Pra ne Allahun pandal do të adhurojmë, ne pandal Allahun shumë ibadet do të bëjmë dhe ne pandal Kur'anin do të lezojmë, sepse kjo është muaj i Kur'anit. Imam Maliku rahmehullahu ta'ala gjatë muaj të Ramazanit ka ndërprer lezimin e literaturës e librave tjerë që kanë të bëjnë me fikun, me akide, me vetëm Kur'an, vetëm Kur'an. Pse? Kër e kam pyet, ka thënë sepse kjo është muaj i Kur'anit dhe i kalan libret të tjerë. Imam Shafiu rahimahullahu 60 hakme i ka bërë gjatë muajit të Ramazanit. Pse? Sepse muaj i Kur'anit. Të dashur vëllezër, të nderuara motra, Imam an-Nakhai rahimahullahu po na përshkruan muajin e Ramazanit me 2-3 fjalë në Lataiful Ma'arif thot kështu: të agjëroj sot një ditë në muajin e Ramazanit është më e dashur thot për mua se sa 1000 ditë jashtë muajit të Ramazanit. Më mirë thot një ditë muajin e Ramazanit ta xheroj se 1000 ditë jashtë muajit të Ramazanit. Të them thot një herë subhanallah. Ta madhuroj thot Allahun një herë, të them subhanallah në muajin e Ramazanit është më e mirë për mua dhe më e dashur të unë se sa 1000 herë subhanallah të them jashtë muajit të Ramazanit. Ta fal një recat, të fal një recat namaz në muajin e Ramazanit, është më e dashur thot për mua se sa 1000 recate jashtë muajit të Ramazanit. Vlezën, motra, nëse u jepet mundësia t'ja kaloni njëri tjetrit me leximin e Kur'anit, me faljen e namazit, me bërjen e istighfarit, të kërkuarit falje për Allahut, me thënien subhanallah, alhamdulillah, me dhënje shumë lëmosh, sadaka, kalojeni njëri tjetrit dhe mos u alejoni të tjerëve që t'ua kalojnë juve. Ji i pari, garo, mundohu të ish i pari në adhurim, në ibadet, në leximin e Kur'anit, në gjithçka që Allahu don gjatë këtij muaji të bekuar. Allahu kabul, na pranof çdo ibadet, çdo adhurim që ta bëjmë gjatë këtij muaji të bekuar. Allahu e bëft këtë muaj, muaj që do të jetë sebeb për ndryshimin e gjendjes tonë. Do të jetë sebeb për ndryshimin e hallit tonë. Do tjetë sebeb për udhëzimin e shumë njerëzve të devijuar. Do tjetë sebeb për shtimin e nafakës shumë njerëzve të varfëruar. Do tjetë sebeb për shtimin e diturisë dhe përfitim e diturisë së dobishme. Allahu në i pranoft i badetet tona. Allahu qëft i knaqur me ne dhe me ju. Dhe Allahu në bashkof në gjennet me Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa akhiru dawana anil hamdu lillahi rabbil alamin.